Tet vjet më par ajo mbeti pa babain e saj. Ishte vetëm 16 vjeqe kur mori lajmin për vdekjen e ti. Nuk vdiq nga sëmundja, jetën i amori njeriu. Me slotësh, ajo tregon të merren e asaj kohe. Ditën e hane, me 11 tetor 2010, ka pas me përfundu që adet punën. Ka pas 2-3 plaka edhe fugat, edhe me kry. Edhe u dal me prej plakat, si kur ditëve tjera, të dera, edhe ka bo plohen. Edhe u dal pronarja e marketit, që aty në gjitëm së është, deltare, u dal flori e misini, edhe i ka thonë, babse, më mjeshtër më spunë, po mi donë tonë produktet. Baba e me ka këty, po më ke duru një avë, durëm edhe së dekam edhe e kryta punën. Më shëllë e derën se më ploni, edhe kryet. Mas 15 minutave, 20, vjen rrushdim i sini, vrasi, edhe e thërbë obëstem e thirë nëmër, a grënë kështë kështë të abofra, e shonë sërbisht, e anis e merë brushalicën aj, që i prejnë baba e me të plakat, a e merë brushalicën edhe prejnë babën të, me prejnë balë, në ftyrë, të nëndë, gishtat ja këpud, qëtëka. Vrasit, rrushdis, nuk i delë balë që e ka prej me brushalicë, a i ka nis me masakru. Me brushalis me prej, ka thonë ka me ta je kryt, e ka myt, lull balit pa full sen, edhe në fund e ka ngrej zhag, edhe ka ngrej zhag e ka lonë në rrug, asë në trotuarju. Në atë ku vrasisit të babajt e saj u shqiptua denimi me 13 vjet e 6 muaj burg. Dhimbja familjes Arifi u shtua dhe më tepër kur me 11 prill të këti viti, presidenti Kosovës Hashim Thaçi kishte shpallur dekret për faljen e 14 të dënuarve, ku në mesin e tyre ishte dhe rrushdim i sinit të rasi babait Arbenita Arifit. Unë kam provu me këshyrë me bo ankesën, të më thonë, mos me pranu, policia më thonë se nuk më nërë se kjo është vendimi presidencës. Edhe pas ankesave, Arifi tregon se asnjëherë nuk u morën parasysh. Madje familja e saj asnjë janë njoftuar për këtë vendim. Zhdash na mu lajmëru para se me vendosaj, e jo përmes Facebook-ut. Pas dekjes së babait të saj, ai ishte detyruar të ndërpresë edhe shkollimin dhe të punoj. Semestër e kam kryer. Ajo ka vazhduar edhe profesionin e babait të saj si kuzhiniere. Por ajo që e brengos Arbenitën janë provokimet e shpeshta të familjes së rrushdim misinit. Edhe shumë bojnë provokime, po unë e punoj edhe shumë shpesh vinë të puna jem, që ata s'kanë që shme thonë me pas legjë në ata nuk dhëtë mu afru të one. Ligji për amnisti tregon se kush përjashtohet nga falja e dënimit. Veprat penale që kanë rezultuar me lëndim të rënd trupor apo vdekje përjashtohen nga amnistia. Si pasojë e dhimbjes së përjetuar, Arbenita Arifi tregon se tash e sako është në depresion. Në gjendje të njëjtë është edhe motra e nëna e saj.